Mendoj se gabimi i parë dhe më i madh i Berishës, të tjerat mund të jenë gabime të vogla. Vetëm një gabim quhet. Ai quhet Lulzim Basha. Dhe vendosja e Lulzim Bashës në krye të PD-s është gabimi më i madh i Berishës. Dhe gjitha gjërat e tjera mund t'ia falin shqiptarët, demokratët, non grata, çdo gjë që mund të ketë. Po Lulzim Basha nuk ia falin dot. Dhe të ribëhet i njëti gabim, të përcaktohen disa gjëra është e gabuar. Dhe mund të shkojë edhe në shkrirjen e partisë ose në një, nuk e di, çfarë them, diçka që shqiptarët ose demokratët duan që të hapet partia, duhet që PD-ja të jetë partia e të gjithëve. Atje ta gjej çdo njeri veten, dhe duke gjetur veten atje, çdo lider i ri, çdo djalë ose vajzë re, me çfarë mbiemri të ketë, nuk ka rëndësi, ngjitet vetë. Nuk duhet më telekomanda. Kjo duhet të largohet nga partia, se Lulzim Basha tregoi që telekomanda nuk funksionoi.